Gjykata e Tiranës zbardh vendimin dhe argumentimin se përse ministri Sajmir Tahiri nuk duhet të gjobitet për dëmin e shkaktuar Flamur Nokës dhe Arben Ristanit gjatë kohës që ai vetë ishte deputet dhe Noka me Ristanin ishin respektivisht ministër dhe zëvendës ministër i brendshëm. Noka dhe Ristani kërkuan respektivisht 5 milion dhe 1 milion lekë të reja me dëmin që Tahiri u ka shkaktuar duke publikuar në profilin e tij një foto të tyren me Vlash Gjonin, shoferin Arben Frokut. Fotoja përafronte me kohën kur kryekomisari Dritan Lamaj shkarkoi nga posti i shefit të komisariatit të policisë në kombinat dhe dërgoi në një post honorifik të trajnimit policor pas konflikteve që pati për shkak të detyrës me Frokun. Konflikte që sipas krimeve të rënda ishin motive që në shkurtin e vitit të kaluar Froku të organizonte atentatin për vrasjen e kryekomisarit. Profilit në Facebook janë referuar disa media duke aluduar për lidhje të Nokës dhe Ristanit me vrasjen e dyshuar të kryekomisarit Lamaj. Sipas vendimit të gjykatës, titujt e gazetave nuk kanë lidhje me përmbajtjen e postimit në Facebook, në të cilin thuhet: "Këto foto shtojnë dyshimin publik", pra nuk thuhet se këto foto vërtetojnë lidhjet me krimin. Në analizë të pretendimeve të palëve, provave të paraqitura dhe të ligjit konkludon se padia e ngritur nga paditësit nuk është e bazuar në ligj, në prova dhe si e tillë duhet rrëzuar, shprehet gjykata. Dy provat më të forta të rrëzimit të padis janë se në cilësinë e një personi publik me ndikim në opinion, në asnjë moment pas mediatizimit të burimit të lajmit dhe veshjes së këtij burimi, faqja së tij personale në Facebook nuk rezulton të jetë bërë një përgjenjeshtrim në media, madje as pas depozitimit të padis. Gjykata vlerëson se në rastin konkret duhet të prezumohet si i vërtet fakti i pretenduar në lidhje me përkatësinë e faqes së Facebook dhe me postimin e të fotove të shoqëruara me koment nga ana e të paditurit. Dhe në asnjë rast asnjërs nga mediat që ka publikuar foton dhe lajmin nuk provohet që teksti bashkë me fotografinë të jetë nisur atyre nga Tahiri.